Aktori Guljelm Radoja në gjendje të rëndë shëndetësore, skenaristi njohur, thirrje qeverisë për ndihmë. Aktori njohur i skenës shqiptare Guljelm Radoja ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në reanimacionin e spitalit të Durrësit. Lidhur me këtë ka reaguar skenaristi i Bashkim Zaha i cili i bën thirrje qeverisë që të ndihmojë aktorin për një shërbim të specializuar jashtë vendit. Mendoj se Guljelmi, aktori i dashur që ka në gjendje të rëndë në spitalin e Durrësit nga Covid. Shteti shqiptar i detyrohet këtij aktori për një shërbim më të specializuar. Zuarja shtetit, uroj të rezistosh dhe të fitosh Guljelm, ka shkruar ai.